Jo, bër, jemi një moment ku të paktën edhe ata njerëz të cilët punojnë dhe është një pjesë e mjekëve që në formë pamohshme nuk duhet t'i veçojmë që bëjnë një punë vërtet humaniste. Kemi pasaj një pjesë tjetër, një komunitet bajagit madh që mjaftojnë situatet të tila për të nxjerrë problematikat shumë të mëdha. Ka që një raport vjet i KLSH-s ku të regoj realisht problematikat shumë të mëdha që lidheshin me kimio në vëndin tonë, me vonesat, me mosmarjen e mjekimeve dhe tjera. Por duket se gjitha ka rënë në vesh të shurdhën. Gjë që më shqetëson personalisht është që megjithëse zoti Rama bëri një mbledhje tjetër dhe foli me tone shumë të ashpra, unë mendoj që akoma nuk po punohet për sistemin. Dhe qeveria socialiste është shumë jashtë premtimeve që bëri për mjekësim falës. E para, duhet jemi koshien për diçka. Mjekët me kushtet sot të tregut, me rritjen e jashtëzakonshme të jetesës në vendin tonë, duhet të kenë një lloj trajtimi të veçantë për punën që bëjmë. Në fakt, për hir të vërtetës, duhet të themi, disa spitale në vendin tonë lënë shumë për të dëshiruar. Nuk e kam fjalën për pjesën e onkologjikut ku problemet kanë dalë hapur dhe shqetësuese. Por edhe spitale të tjera, përshëndetje spitali i Traunës dhe vende të tjera, realisht problematika është e hapur fare. E para mungon ekipazhi i duhur i njerëzve, e dyta mungon trajtimi i nevojshëm financiar i mjekëve, dhe e treta që është më e rëndësishme për një pjesë të madhe të mjekëve dhe sidomos të ndihmës mjekëve, ka shtektuar parimi i humanizmit. Nuk e di, është një sistem i përgjithshëm ku ju e dini shumë mirë të paktën që një familje e cila kur gjendet përballë problematikave të tilla duhet shpenzojë mbi 29% ose një shumë shumë të madhe të ardhurave, tregon që shërbimi shëndetësor në vendin tonë ashtu si shumë sisteme të tjera, sepse ndoqja dhe kronikën përpara që është një problematikë tjetër në vete, tregon që vendi jonë është përballë një situatë jashtëzakonisht vështirë dhe po nuk punove pak nga pak për sistemin me një logjikë të mirë menaxheriale, unë mendoj që të tilla gjëra do përsëriten sërish.